Një muaj larg zgjedhjeve për drejtuesit të rinj të shkollave të larta Universitetit të Tiranës shënon për plasjen e radhës. Rektori Mënyrë Koni ka shkarkuar nga detyra të gjithë anëtarët e Komisionit Institucional të Zgjedhjeve për Universitetin e Tiranës me pretendimin se kanë shkelur rregulloren dhe se zgjedhjet sipas tij nuk mund të mbahen në 12 qershor për shkak të situatës së pazakont nga COVID-19. Ndërkohë kryetaria e këtij komisioni me gjithë anëtarët e KIZ-së cilësoi nul vendimin e Mënyrë Konit, pasi rektori nuk ka të drejtë të shkarkojë një organ të tillë institucional. Ndërkohë më 9 maj mbyllet afati për dorëzimin e kandidaturave për drejtuesit e rinj. Deri më tani, kandidatura e vetme është Artan Hoxha, dekani aktuale e Fakultetit të Drejtësisë.